i thash takova ja katër goca aty te rruga Durrësit, edhe i thash dëgjoni, ajo goca që u zhvesh këtu me Tiranës mori 1 miliard lekë ka dhënë Dirama. A zhvisheni dhe ju, meni ka i miliard, bojnë 4 miliard. Jo, nuk zhvesheve. Po zhveshe, po i thonë, po i heri e për shansi, nuk e për dyherë. E këtonë, ja, unë dy motrat e mija, po, po të mjapi 2 miliard lek e Dirama, unë i zhvesh, edhe lupi qosë, për shumë, knaqë. Sëpse është jetë asgjedhje, e këtonë.